10 milion euro janë shpenzuar nga qeverit në Shqipëri vetëm 10 vitet e fundit për monitorimin e aktivitetit financiar të bizneseve. Gjysma e këtyre parave kanë shkuar për sistemin e ri. Pajisja me kasa fiskale nuk i rriti të ardhurat në buxhetin e shtetit dhe as nuk e uli informalitetin. Shqipëria renditet nën mesataren e Ballkanit perëndimor për mbledhjen e të ardhurave. Ekonomia informale është gati 40%. Qeveria mendon sigurt fundit për rritjen e të ardhurave dhe uljen e informalitetit, fiskalizimin. Por, a është kjo një rritje kostosh për biznesin, që prej vitesh përpëlitet nga taksat e ndryshme? Kjo është mënyra se si pritet aktualisht një faturë që tregon një transakcion biznes-klient. Në fund të ditës, biznesi të gjitha transaksionet, faturat e prera i raporton në serverin qendror të Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve. Por ndodh që gjatë ditës, një biznes që është i prirur të bëjë evazion, të mos deklarojë xhirot reale, nuk i pret të gjitha faturat dhe nuk i raporton të gjithë transaksionet me qëllim që të ulë kostot e biznesit. Prandaj, me ligjin e ri të fiskalizimit, kjo mënyrë e faturimit ndryshon. Biznesi e pret dhe deklaron faturën në kohë reale. Çdo shitje produkti apo shërbimi që do të bëjnë bizneset do të transmetohet në çastin kur ndodh në Drejtorinë e Përgjithshme të Tatimeve. Me sa kam dëgjuar unë që do vjen kasa të reja, domethënë, po informacion direkt që të vinë të asqarojnë si që shtek, ja, s'kemi marrë. Çdo gjë do bëhet me kompjuter, çdo sistem do kalon me barkode, çdo gjë do jetë mos e kontrolluar, por për tregi që gjet për gjërat, kjo do jetë një falimentim. Nëse kjo do bëhet u përmendet, do jetë dështim total. Për shumë biznese të vogla, që kemi të qarta këto të qysh, nuk na kanë ardhur. Unë sem dhe jeni mi fjalë, ndoshta është për fal, po nuk e kam ndjek. Sistem që fare, nuk po marrim vesh se çfarë do bëhet. Punë s'ka fare. Jena bosit pa shpresë. 346.000 lekë të vjetra. Shumë ka thënë kompania ku unë marr kasën. Në një kohë që mua më mbaron kartë memorjes tani, kam aplikuar dhe për atë, ajo bën 199 euro. Dhe tani nuk di si të veprojmë, pse të paguaj 2 herë, nuk di çfarë të bëj. Më shkon goxha lekë pse, shkojnë 500.000 lekë. Tani sistemi i fiskalizimit ky është, po se çdo thotë në përsinë ai shpjegim kushtin nuk na ka dhënë. E paqartë, nuk është vetëm se si do të bëhet faturimi, por edhe si do të arrihet qëllimi fillestar i qeverisë. A do të arrijë kjo mënyrë e re e raportimit të faturave të rrisë të ardhurat në buxhet dhe të ulë ekonominë informale? Lufta kundër informalitetit dhe rritja të ardhurave në arkën e shtetit kanë qenë prioritetet më të rëndësishme të gjithë qeverive në diskursin e tyre publik në Shqipërinë e tranzicionit 30 vjeçar. Jemi në një treg ku praktika më bazike e çdo biznesi është vjedhja e faturave, në sensin e mashtrimit të vlerës shitjes. Pasojat që ka kjo praktik 25-30 vjeçare janë dizastroze për tregun. Ti nuk ke asnjëherë mundësinë për bërë një vlerësim kompanish. Ti nuk ke treg burse se ti nuk din sa vlen një firmë. Se të gjithë pronarët duan vetëm të ulin shitjen. Lajfaj. Kjo është sfida e tyre. Sfida nuk është të bësh biznes, sfida është sfida e një tatimet. Nuk e thot askush, por ky është realiteti të gjithë e tim. Nga bar kafeja më i vogël te korbata më e madhe. Në këtë dokumentar, Top Story do të sjellë një historik të përpjekjes së qeverive ndër vite për të luftuar informalitetin dhe zhvilluar ekonominë. Përmes ekspertëve, do të analizohet nëse ishte i domosdoshëm apo jo sistemi i ri i fiskalizimit dhe çfarë do të prodhojë ky ligj. Kur Sali Berisha erdhi në pushtet, u dha kulaçin bizneseve me taksën e shesht dhe më pas kërbaçin me kasat fiskale. Ne nivelojmë peshën e taksave mbi qytetarët. Ndaj dhe nuk ka dhe nuk mund të ketë asnjë kundërshtim për vendosjen e kasave. Që në fillim, pati pak kënaqësi në radhët e biznesit, veçanërisht në radhët e tregtarëve dhe biznesit të vogël. Jo për shkak të formalizimit të ekonomisë,
por për shkak të kostove shtesë që do të duhet paguanin. Aso kohë lindën debate edhe për leverdisshmërinë e sistemit. Procesi përmes metodave të reja të teknologjisë së informacionit në administratën tatimore ka nisur me implementimin e ligjit të TVSH-s më 1996, që u bë një sistem me kushtet e atërshme i pranueshëm dhe arriti kulmin me zhvillimet në vitet 2013-2014, me bërjen e sistemit informatik tatimor, KOC, dhe ishte finalizimi i saj që nisi më 2008-2009 për implementimin e pajisjeve fiskale. Kishte të bënte me logjistikën e sistemit fiskal. Por duke ju referuar vitit 2009, procesi fiskalizimit të shitjeve me para kesh në Shqipëri ishte i pandryshuar prej më shumë se 10 vitesh. Qeveria Berisha në vitin 2009 do të licensonte 5 kompani: AED, IVA Electronic, BNT Electronics, Daisy and ATM, ÇKV Nokia Albania, për tregtimin, instalimin dhe mirëmbajtjen e kasave fiskale që do të mundsonin deklarimin ditor të shitjeve. Projekti kushtoi 46.5 milion euro. Nga këto kompani, njëra falimentoi dhe mbetën 4 kompani që edhe sot vijojnë të ndajnë një treg që qarkullon mes 10 dhe 15 milion eurove në vit. Vetë kompanit kanë deklaruar aso kohë një fitim 10 deri në 15% nga shitja e kasave fiskale. Për te certifikimit të parë, asnjë kompani tjetër nuk do të lejojë të certifikojë as nga qeveria aktuale, duke përqendruar këtë treg dhe krijuar një oligopol mes 4 kompanive. Si rrjedhoi, do të kishte çmime të larta dhe të papërballueshme, veçanërisht nga biznesi i vogël. Por sa i kushton biznesit faturimi përmes kasës fiskale? Çmimi i kasave fiskale varion nga 230 në 650 euro kosto fillestare e produktit dhe instalimi e mirëmbajtja vjetore fillon nga 2500 lek deri në 15000 lek të reja plus ndërrimin e memorjes fiskale aq sa ajo mbushet, e cila ndërrohet mesatarisht një herë në 3 deri në 5 vjet dhe kushton gati 150 euro. Duke operuar në një ekonomi thuajse të rësisht informale, bizneset do të trembeshin nga kostot e kasave fiskale, veçanërisht biznesi i vogël që të ardhurat e tij ishin të barabarta, e ndoshta më të vogla se kostoja e kasës. Pas një vargu gjobash të majme deri në 100.000 lek dhe kostot e papërballueshme të instalimit dhe mirëmbajtjes së kasave fiskale, tregtarët e medreses do të nisnin protestat, mëtej edhe tregtarë në qytete të tjera. Ne s'kemi drita, aty 2 orë drita vinë ditën, me çfarë do punoj kasa? A është tregu lirë molla, në çfarë vendi të botës keni parë treg me kasa? Liqet ideja dhe një shtë kasave. Ne i paguajmë taksat. Jemi në këto kushte që jemi, kaq mizerabël. Për vetër e thana, në të cilat jemi, të mos disponohet emri kas, mos figuroj fare. Favorizimi i kompanive të kasave fiskale do të denoncojë nga Partia Socialiste në opozit. Socialistët do të deklaronin atë kohë se nga të gjitha llogaritjet dhe të gjitha dokumentet rezulton se fitimi për këtë biznes të ngritur dhe garantuar nga qeveria Berisha për klientët e saj fillon nga 40 milion euro, pasi shumë bizneset të mëdha kanë blerë më shumë se një kasë. Pra, kjo është ajo që po ndodh. Ministri i Financave i aso kohe, Ridvan Bode, do ta quajnë televizion politike. Kurse lideri i opozitës Edi Rama do ta konsideronte instalimin e kasave të shtrenjta një histori të neveritshme korrupsioni, që për fat keq zëfill në zyrën e ministrit të Financave. Në vitin 2010, në Shqipëri ishin 120.000 biznese që duhet të pajiseshin me kasa fiskale, por vetëm 12.000 kishin mundur t'i vendosnin. Çmimet e larta dhe të panegociueshme të kasave fiskale do të konsideroheshin nga zyra për mbrojtjen e konsumatorit, pasojë e tregut të përqendruar. Më vonë, në mars të vitit 2011, me vendim qeverie, do të garantojë për biznesin e vogël rimbursimi plot i kasave fiskale. Por asgjë nuk ndryshoi në çbërjen e tregut monopolistik. Por arriti qeveria Berisha të riste të ardhurat në arkën e shtetit, të ulte borxhin publik dhe informalitetin. Kjo qeveri mlodhi në ark të ardhura buxhetore 24.2% të prodhimit të brendshëm bruto në vitin e fundit të qeverisjes në mandatin e dytë. Të ardhurat ishin më pak se viti paraardhës. Qeveria e Berishës e la vendin me një trashëgimi fiskale të errët, një borxh publik prej 70% dhe ekonomi informale 25.6%. Kjo tregoi që kasat fiskale nuk i dhan frymëmarrje ekonomisë dhe nuk e ulën nivelin e ekonomisë informale.
Me ardhjen e qeverisë Rama në pushtet, nisi aksioni kundër informalitetit. Kontrollet të befta nga grupet e ngritura enkas për këta aksione të gjithë Shqipërinë, gjoba dhe frikë. Këto pamje do të kishte ashtu quajtura reforma për të ligjëruar ekonominë. E disa paguaj unë për rrogën time? Që jam në një gjiro 1,4 milion lek? Brut? 350.000 lek të reja mbit. Tani më falë. Kush është problemi? Pikërisht, këtu qëndron problemi. Në pjesën më të madhe të kohës, institucionet të ndryshme u munduan të gjenin problemin vetëm te situata oligopole e kompanive që ofronin kasat fiskale. Oligopolet në fushën e ofrimit të pajisjeve fiskale, mungesa e shtrirjes dhe kosto lartë të internetit në të gjithë territorin e vendit, mungesa e njohurive bazë sa i takon raportimeve kontabile apo mënyrës administrimit dhe njëkohësisht mos përshtatja si duhet me madhësinë e biznesit. E megjithatë, tatimet nuk ndaleshin. Pavarësisht kësaj, në 2017 të ardhurat buxhetore ndaj PBB-s u rritën vetëm 0.1%. Aksionet u përsëritën edhe në verën e 2019-s. Për viti 2019, u mbyll me të ardhura buxhetore sa 27.4% e prodhimit të brendshëm bruto, me rënje nga viti më parshëm. Po me rënje, u mbyll edhe 2020-a. Në këtë vit, të ardhurat buxhetore u regjistruan në 27.1%. Borxhi publik ishte 66.25% në 2019-ën dhe në 2020-ën borxhi publik shkoi në nivelin 77.8%, kurse ekonomia informale në Shqipëri ishte gati 40%. Po ashtu, qarkullimi i parave jashtë kanaleve bankare është më i larti në 20 vjet. Në fund të vitit 2020, sipas statistikave të publikuara nga Banka e Shqipërisë, jashtë sistemit bankar qarkullonin 2.8 miliardë euro. Ky është niveli më i lartë që nga dhjetori 2008, kur shënua një valë të rreqesh të depozitave në atë kohë, si rrjedhoi e frikës së shkaktuar nga kriza financiare globale. Kjo panoramë do të thotë se performanca fiskale është më e vështirë dhe njëkohësisht dora e zgjatur e qeverisë mbi biznesin ka probabilitet të rritet në emër të përpjekjeve për të mbushur arkën e shtetit. Dihet që kemi një informalitet shumë të lartë. Metodat tradicionale të luftimit të informalitetit nuk kanë dhënë rezultat. Është eksperimentuar në vitin 2015, pak a shumë kalojmë metoda të dhunshme që më tepër ngriti temperaturën, e acaroi biznesin, kur ngrihej kështjella gjatë ditës, regjistroheshin me 10 qindra biznese dhe të nesër shkoshin QKB bëshin përsëritje regjistrimin etj. Pra gjithë përqendrimi i administratës ishte drejt gjërave më empirike, më thjeshta, drejt një kuponi tatimor apo drejt një kamarieri të lagjes që është i paregjistruar, duke harruar elementet kryesorë të zhvillimit në Shqipëri që ndikojnë në informalitet. Pra një shtet me informalitet kaq të lartë kur nuk i vjen informaliteti as nga berberi, as nga kamarieri, as nga fermeri që shet sallatat e tij, trotuarët e rrugëve tona. Ekspertët mendojnë se lufta kundër informalitetit vetëm me instalimin e kasave fiskale dhe aksionet e erpashershme, duke kapur biznesin në befasi me parregullsi, duke i vendosur edhe gjoba apo duke i pezulluar aktivitetin, nuk e ka vënë ekonominë në shinat e formalitetit. Përkundrazi, ka ndikuar që biznesi të gjej forma dhe mekanizma të tjera për të thelluar informalitetin. Nuk ndikon sistemi tek aksioni, sepse nuk është se deri dje nuk kishin fare të dhëna. Sistemi do mundësoj analiza më fine, më të detajuara, pra kontrolli dypare që ata duan të bëjnë me një faturë që është në shitje nga një biznes dhe në blerje nga biznesi tjetër, do të jetë më imediat, më në çast. Po nuk është se deri dje kishin pamundur. Me sistemin e taksit ata e kanë pasur këtë mundësi. Kishin dhe shitjen dhe blerjen e një biznesi, mund ta bënin kontrollin. Pra, le të themi do jetë më imediat, gjithmonë do thoya nëse do duan. Duke marrë parasysh këtë tablo, duket që administrata tatimore nuk ka bërë asnjë analizë se çfarë ndikimi ka mosprerja e kuponit tatimor tek të ardhurat tatimore. Nëse analizohen të dhënat e përhapjes së kasave fiskale sipas kategorive të bizneseve, rezulton që 75% e kasave shtrihen tek biznesi i vogël dhe 26% tek biznesi i madh. Kasa dominon tek biznesi i vogël, me xhiro vjetore deri në 2 milion lekë,
i cili paguan organeve qendrore tatimore vetëm sigurime shoqërore. Nisur nga kjo analizë, lufta ndaj evazionit fiskal dhe informalitetit, duke goditur biznesin e vogël, duket sikur nuk ja vlen barra qeran. Kjo si pasojë sepse ka pasur një mos funksionim të gjitha hallkave të këtij sistemi dhe vetë nga institucionet, qoftë për burokraci apo qoftë për interesat të tjera për ta favorizuar këtë ekonomi informale. Nëse ne do të shikojmë sot, ekonomia informale dhe problemi më kryesor nuk është vetëm thjesht tek pjesa e shitjes së bizneseve të vegjël. Kryesisht ne kemi te pjesa imobiliare. Të gjitha qeverit nuk kanë arritur dhe unë nuk besoj se dhe me këtë sistem të ri do arrin 100% eliminimin e ekonomisë informale. Është diçka që është rrënjosur tashmë në kulturën e të bërit biznes dhe në kulturën e aktiviteteve ekonomike të këtij vendi që ne pra të Shqipërisë. Edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, në nëntor të 2019-s, në raportin e monitorimit, do të evidentonte se mënyra si është ndërtuar buxheti dhe cilësia e institucioneve fiskale ka nevojë për më shumë përmirësime për të ndihmuar vendin të lëviz në një drejtim rritjeje më të lartë. Ne kemi edhe përvojat më përparshme që kemi tentuar përmes formave të faturimit dhe të softwareve të ndryshëm tatimor për të fiskalizuar. Dhe përsëri rezultati nuk është ai që kemi dashur, përsëri sistemi ka qenë i anashkalueshëm, nuk ka ardhur ndryshimi që është kërkuar. Ndonë se janë krijuar kosto shumë më të larta për biznesin, pasi të gjithë mbajmë mend historinë e kostos së kasave fiskale dhe vazhdon ende me historinë e kostove të mirëmbajtjes vjetore të këtyre kasave fiskale, të cilat shpeshherë janë shumë më tepër se sa kosto e shërbimit. Por përsëri nuk kemi marrë rezultatin. Unë besoj se ka disa tendenca për të fiskalizuar tatimet në Shqipëri dhe shumë prej tyre kanë dështuar në mënyrë suksesshme. Ne kemi bërë këtë debat dhe ju e mbani mend edhe kur qeveria Berisha vendosi kasat detyrimin dhe kur pati protesta, sa kasat pasaj u blen nga shteti. Shqetësimi im si ekonomist dhe financier është që ne nuk mund ta përdorim taksapaguesin shqiptar që administrata tatimore të jetë si ai fëmijë i përgëdhelur që sa e del një herë një iPhone 12 apo një Samsung 21, ne t'i detyrojmë taksapaguesit shqiptar që të ndjekin teknologjitë e fundit. Kontrolli i lartë i shtetit, në një raport për efektshmërinë dhe efikasitetin e kasave fiskale, citon se Ministria e Financave dhe Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, sistemin e kasave fiskale e kanë aplikuar pa një strategji. Prandaj, nuk ka qenë efikas në uljen e evazionit fiskal, me gjithë kostot si për administratën, ashtu edhe për bizneset. Qeveria ka menduar si gbur të fundit sistemin e fiskalizimit. Çfarë do të sjellë të re sistemi i ri i deklarimit të bizneseve? Cilat janë kostot shtesë? A janë të përballueshme nga biznesi? Dhe çfarë rrezikon biznesi vogël? Shqipëria është vendi vetëm në rajon dhe Europë që po implementon një proces të sofistikuar për sistemin e monitorimit dhe të qarkullimit të aktivitetit të bizneseve i njohur në zhargonin e përditshëm si procesi fiskalizimit. Vetëm Italia është në një projekt pilot të tillë. Gjykoj që nuk është e parakoshme. Mund të ishte bërë më pak kohë, ndoshta, mund të ishte bërë me më shumë faza, por jemi dhe para një realiteti ku asnjë masë që ka të bëjë me ndryshime, sidomos në pjesën e sistemeve fiskal, nuk bëhet pa u vënë afat. Sot që flasim, është ligjërisht e mundur që të instalosh sistemin dhe përshitet me cash, pra me kupon tatimor, po i quajmë, pavarësisht se është faturë fiskalizuar, te klienti që është fundor, jo vetëm shtetit, dhe shumë biznese nuk e marrin sistemin akoma sepse presin e fatin final që është një shtatori. Duhet një masë ligjore mendoj për ta vënë në regjim pune. Në praktik, ky proces parashikon eliminimin e kasave fiskale dhe zëvendësimin e tyre me zgjidhje software që do të mundsojnë raportimin në kohë reale të çdo shitje nga ana e biznesit. Nëse sot ne kemi një format fature tatimore e cila plotësohet me dorë, dorëzohet pranë administrancës tatimore në formën e librave të shitjes dhe blerjes një herë në muaj, për transaksionet pa para në dorë, dhe kemi kuponin të lëshuar nga kasa për transaksionet me para në dorë, nga ky vit i ndarë në 3 faza, tashmë do të kemi një faturë elektronike të lëshuar për transaksione me para apo pa para në dorë, e cila do të lëshohet elektronikisht
dhe do të transmetohet në kohë reale në administratën tatimore. Kjo faturë do të shkojë për të parambushur automatikisht librat e shitjes dhe të blerjes dhe nuk do të jetë nevojshme më që të dorëzohen libra në fund të muajit. Në moment që shitësi lëshon faturën, transferon të dhënat pranë administratës tatimore dhe kur blerësi e pranon, procesi përmbyllet. Ndërkohë që me këtë status, blerësi mund të paguajë në bank nëpërmjet sistemeve bankare faturën e lëshuar. Qeveria pretendon që përmes teknologjisë më të avancuar të ulë informalitetin, që aktualisht është në nivelet e gati 50%, dhe të grumbullojë më shumë të ardhura në arkën e shtetit. Duke marrë parasysh që ekonomia ka pësuar 2 goditje të rënda, krizën që shkaktoi tërmeti nëntori 2019 dhe pandemia globale që ende nuk ka përfunduar. Një nga problematikat më të mëdha në lidhje me sistemin e ri janë kostot shtesë të biznesit. Financat gjithashtu nuk kanë kryer një studim fizibiliteti që të masë realisht benefitet e sistemit. Nuk jemi duke folur tashmë për kostot ulta, siç ishte rasti i kasave fiskale, të cilat gjithsesi u konsideruan kostot larta. Do presim, mbase mund të ndryshojë diçka gjatë muajve derisa të vi momenti i zbatimit, por paraprakisht na është bërë e qartë se kostoja e softwarit të deklarimit dhe gjithë procesit të deklarimit është disa mijë euro. Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve e mohon një kostoshtesë për biznesin me implementimin e këtij sistemi, duke bërë me dije për Top Story se çmimet që kompanitë e certifikuara kanë raportuar variojnë nga 5.000 lekë deri në 250 euro. Është një proces i shoqëruar me kosto, megjithatë nëse sot hapet një biznes i ri, kostot për përmbushjen tatimore, për fiskalizimin, janë më të ulta se sa kostot e mëparshme në të cilat biznesi do të ishte i detyruar që të merrte kas. Pra, nga këto 28 kompani, ka kompani të cilat për të ofruar shërbimin fillestar të fiskalizimin, kanë kosto më të ulta fillestare dhe mirëmbajtje se kasat. Të dhënat e nxjerra nga ofertat e kompanive sipas varianteve tregojnë për kostoshtesë që duhet paguaj biznesi që variojnë nga 147 euro deri në 792 euro. Rasti A. Përshtatja e pajisjeve fiskale ekzistuese 147 euro. Përshtatja e pajisjes 70 euro. Karta SIM 15 euro në vit. Mirëmbajtja e pajisjes fiskale 30 euro në vit. Certifikata elektronike 32 euro në vit. Rasti B. Blerja e pajisjes së re 312 euro. Blerja e pajisjes 250 euro. Karta SIM 15 euro në vit. Mirëmbajtja e pajisjes fiskale 15 euro në vit. Certifikata elektronike 32 euro në vit. Rasti C. Blerja e software 792 euro. Blerja e pajisjes kompjuter 250 euro. Blerja e printerit 110 euro. Internet vjetor 150 euro. Instalimi i aplikacionit 130 euro. Mirëmbajtja vjetore software 120 euro në vit. Certifikata elektronike 32 euro në vit. Ne në atë kohë kemi kundërshtuar si përfaqësues shoqatës grupi interesi për një arsye të vetme, sepse kjo do i shtonte kostot biznesit të vogël. Sa herë qëndrojnë qeverit, edhe kasat fiskale kanë qenë gangren, do të thënë çdo qeveri ka sjell kasa të reja fiskale. Çmimet variojnë nga më të ndryshmet, por fillojnë disa kompani thonë e kemi çmim 200 euro, disa të tjerë 700 euro, disa të tjerë mund të shkojë edhe 1200 euro. Kjo varet, është analoge sipas cilësisë dhe çfarë ato përmbajnë në vetvete. Në momentet që ne do t'i ballafaqojmë bizneset me një praktik fiskalizuese me kosto të lartë, pa diskutim që do na ngelen jashtë lojët bizneset e vogla. Nuk kanë për ta paguar atë faturë. Dhe duke ngel jashtë lojët bizneset e vogla, përsëri unë parashikoj jo sukses. Nuk po them dështimin, por jo sukses të kësaj politike. Mendoj se ka ende forma dhe gjëra të tjera të cilat duhen konsumuar, duhen eksploruar në konsultim me biznesin, sepse bizneset vetë tashmë, përgjithsisht bizneset e mesme dhe të mëdha janë të interesuara për formalizim dhe për fiskalizim. Dhe janë të gatshme që t'japin edhe zgjidhjet e tyre, alternativat e tyre se si mund bëhet me disa mjete të tjera pa vajtur deri tek deklarimi. Kasat fiskale më e lira që shitur një ka qenë 280 euro. Sistemet aktual që po shiten fiskalizuar nisin nga 60 deri 120 euro ke shumicën. Kompania ime parin produkt që vulin treg e vulin 120 euro në 1 janar.
dhe kemi pasur goxha shitje dhe nuk ka nuk shoh asnjë lloj ankese në treg. Kostoja e sotme që ka paketa fiskalizuar për e quajmë, është më e lirë se më e lira që ka qenë në treg për softet e bar kafeve. Pra unë e shes 120 euro për çdo lloj biznesi, point of sale-in, software-in e pikës së shitjes siç quhet, ndërkohë që software-i më i lirë për bar kafe ka qenë 150 euro gjithmonë në treg. Pra nuk është kosto e faktor. Përpara të kishe një kasë, tani do kesh një kompjuter sot i përdorur, aktualisht ne kemi bërë dhe paket, është më i lirë se kasa fiskale 280 euro. 280 euro kasa fiskale kushtoi në tetorin e 2015-s, pas aksionit të parë të Informatitetit djegur nga qeveria Rama në atë periudhë, dhe u bë me ulje me këste pranë X bankën në Tiranë. Pra ishim më shtrenjtë se aq. Skema aktuale e fiskalizimit nuk parashikon mirëmbajtje me detyrim. Vitin e kaluar, qeveria Rama pati një stër masash në favor biznesit vogël. Pra disa ulje janë bërë që nga të vështot atë invitime të tjera masa, edhe rritja e prakut e të vetë. Kështu që nuk shoh që biznesi vogël të ketë një situatë nga ana shtetit po flas, e lëm tregun, të komplikuar në sensin që ka ndryshimet e reja. Kjo kosta e pajisjes në rastin më të ulët që njoh unë janë diku të 110 euro bashkë. Printeri termik më i lirë është 40 euro. Softi më vete, kjo është paketa, shkon diku te 270 euro për një biznes që kur s'ka pasur asnjë pajisje. Dakord, jam mund të bërë me faza për këtë kategori. Ekspert me eksperiencë shumë vjeçare në fushën e teknologjisë mendojnë se janë disa kosto që mund të shmangeshin në implementimin e këtij procesi. Certifikata elektronike në procesin e fiskalizimit është një element i domosdoshëm. Pra, duhet patjetër. Pse ka një kosto 4.000 lekëshe, unë nuk di të ta them. Mjetet informatike për të prodhuar një certifikat të ofrojnë mundësinë që brenda 2-3 minutave, duke shkruar një radhë komandash në një kompjuter, ti të kesh një certifikat. Procesi prodhimit është totalisht pa kosto. Nëse ti do të prodhosh një certifikat, ato që quhen self-signed, pra që janë të nënshkruara nga vetë ty, të kushton 2 minuta, 4 komanda dhe u prodhua. Nëse ke ngritur një infrastrukturë, e cila pastaj lejon edhe verifikimin online të këtyre certifikatave, pra flasim për një infrastrukturë më serioze, më solide, që supozohet ta ketë autoriteti, akshi, kjo ka ca kosto, por këto kostot nuk ndryshojnë në varësi të sasisë së certifikatave që ti prodhon. Pra akshi aktualisht e ka një infrastrukturë të tillë, e mban me ca kosto, edhe pa prodhuar asnjë certifikat, edhe duke prodhuar 3 milion certifikata nga një për çdo shqiptar. Kostot e akshit janë po njësoj. Gjithashtu, ata mendojnë se teknologjia nuk është një shkop magjik që zhduk informalitetin. Nëse të flasim me informalitetin, ka forma nga më të ndryshme dhe ka mënyra nga më të ndryshme të shmangesh. Kemi vende të botës që janë botës parë që kanë çdo gjë teknologjike, nuk njohin keshin, transaksionet çdo gjë dhe ekziston mundësia e informalitetit. Që e ul. Në momentin që të gjithë bizneset apo të gjithë aktorët e shoqërisë e bizneseve do jenë të pajisur me llogari bankare, çdo transaksion do bëhet me llogari bankare, nuk do ekzistojë keshi ndërmjet partnerëve dhe palëve, sigurisht që minimizon dhe e çon drejt 2-3%. Biznesi me sistemin e ri do të ballafaqohet me rritje të kostos së administrimit, ndërlikim të bazës ligjore procedurale dhe rritje të shpenzimeve të kompletimit të infrastrukturës së re. Janë 7 hapa kryesor që i shtohen një biznesi nga fiskalizimi, të cilat konvertohen në kosto administrative që i shtohen kostos financiare. Regjistrimi tatim paguesve si lëshues të faturave, regjistrimi i vendit të ushtrimit të veprimtarisë, regjistrimi i pajisjeve elektronike të faturimit, regjistrimi i operatorëve, pajisjet fiskale dhe zgjidhja softwareike për zbatimin e procedurës së fiskalizimit, certifikata elektronike, zbatimi i procedurës së fiskalizimit të faturës. Defekti do të ketë procesi vetë. Flasim për Shqipërinë që edhe energji elektrike, her pas here, ka ato ndërprerjet e veta. Po Shqipëria nuk është vetëm Tirana, nuk është vetëm zona e bllokut, nuk është vetëm bulevardi qendror, absolutisht, po Shqipëria është edhe Tropoja, edhe Vermoshi, po është edhe Zara në Sarandë. Pra nuk imagjinoj dot se si një biznesmen nga Zavalina e Elbasanit apo nga Shëngjëri i Tiranës, sa herë që ketë ndërprerje të internetit, duhet vi me një memorie të lëvizshme, pra duhet vi me një USB, sa herë që ndodh kjo në qytet, të presin radhë që të dorëzoj këtë USB dhe ta fiskalizoj që e quajmë. Dhe pastaj të shkoj prapë në ambientin e tij të punës, nuk e di kush do zëvendësoj atje, dhe pastaj pas një farë kohe mund të vi prapë
Ky sistem do haset me shumë probleme. Bushit ose kompani të tjera, sektor të tjerë që nuk e kanë të kontrolluar 100% zinxhirin e tyre të prodhimit ose të shitjes. Kështu që ky sistem nuk do të jetë funksional për gjithë sektorët dhe sektori tjetër është pjesa imobiliare që do të jetë e pamundur të kontrollohet. Në fakt, vetë bizneset janë të paqarta se si do të funksionojë sistemi dhe se sa do të paguajnë konkretisht për implementimin e tij. Deri tani është krejtësisht i paqartë procesi dhe nuk e di nëse vërtet fundi qershorit do jetë deadline-i për ta filluar këtë apo ndoshta do ketë përsëri një shtyrje. Nuk e di se sa do të jetë e përballueshme për bizneset pranë të mesmeve dhe sa do të jenë gatshëm ato për të investuar, sepse nuk është thjesht kostoja e blerjes së softwareit, kostoja fillestare, ka edhe një kosto pastaj edhe të personelit. Natyrshëm që do të kesh edhe një personel i shtesë për të menaxhuar këtë formë të re të deklarimit. Dhe duhet gjithmonë që të ketë një formë për ta kompensuar. Nuk mundemi që gjithmonë bizneseve vetëm t'ju kërkojmë kostot. Kurse administrata tatimore është e vendosur në implementimin e sistemit, i cili po bëhet me fasha, dhe të gjithë bizneset do të përfshihen në sistem më 1 shtator 2021. Të dhënat zyrtare nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve tregojnë se nga muaji janar numri bizneseve të fiskalizuar deri në maj është 4378. Faturat të lëshuara për transaksionet me para në dorë në periudhën janar-maj janë gati 1.8 milion, kurse fatura pa para në dorë në të njëjtën periudhë janë afërsisht 65.000. Të dhënat tregojnë se gjatë janar-majit janë kryer afro 23.000 vizita informuese pranë bizneseve dhe janë zhvilluar gati 24.000 trajnime. Nga të dhënat e marsit, nga Instati, rreth 45% punonjësve nuk deklarojnë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Këtë përsëri qeveria justifikon që për shkak të një evazioni. Por faktikisht ato nuk deklarojnë sepse janë mbyllur mira biznese dhe mira punëtor kanë dalë pa punë. Pra, në këto situata, prandaj kemi kërkuar qeverisë edhe me 2 shkretësa zyrtare nga ana jonë që duhet të stimulonte, duhet të financonte biznesi. Qeveria përmes implementimit të sistemit të ri të monitorimit të qarkullimit të aktivitetit të biznesit, pretendon që të ardhurat në buxhetin e shtetit gjatë mandatit të 3 qeverisës, sipas saj, të arrijnë në 31.1% të prodhimit të brendshëm bruto. Ne presim që në vitet në vim, në një periudhë afatmesme, të kemi një reduktim të informalitetit me 15% në të gjitha format e veta dhe presim që të kemi një rritje të ardhurave nga të vëshoja prej 10%. Aktualisht, të ardhurat në Shqipëri në raport me PBB-t janë 27.1%. Sipas të dhënave zyrtare të financave, rritja e të ardhurave ka qenë vetëm me 3% në 6 vite, nga 2013 deri në 2019 dhe më e ulët se vetë rritja ekonomike. Por, nëse i referohemi një qasje krahasuese me vendet e rajonit, sa pa ndodhur fiskalizimi, Shqipëria ka nivelin më të ulët të mbledhjes së të ardhurave. Të dhënat e OECD-s për vitin 2018 tregojnë se mesatarja e Ballkanit Perëndimor është 37.1% e PPB-s, teksa mbledhja e të ardhurave në Bosnjë dhe Hercegovinë është 42.77% e PPB-s, kurse në Shqipëri 27.63% e PPB-s atë vit studimor. Merret viti 2018 për arsye se Shqipëria në 2019 u godit nga tërmeti e më pas nga pandemia. Investimi i qeverisë në parat buxhetore për fiskalizimin e ka faturën 1.7 miliard lek, por ky investim nuk i jep Shqipërisë ndonjë renditje dukshëm më të mirë. Nëse supozojmë që treguesit e vendeve të rajonit në mbledhjen e të ardhurave qëndrojnë njëjtë me ato të vitit 2018, pra nuk rriten, dhe Shqipëria arrin të shpjerë në arkën e shtetit, të ardhura sa 31.1% e PBB-s në fund të 4 viteve të ardhshme. Vërejmë që ajo prap nuk e kalon mesataren e Ballkanit Perëndimor, që është 37.1% e PBB-s e nuk krahasohet me Bosnjë-Hercegovinën. Dhe është e qartë, ashtu siç e përshkruajnë institucionet ndërkombëtare financiare dhe ekspertët vendas, se problemi nuk është te faturat e biznesit, por te ekonomia gri. Në të njëjtën kohë, kontrolli i lartë i shtetit në një auditim të kryer pak muaj më parë evidenton se nuk ka analiza se si do të arrihet fiskalizimi.
Administrata tatimore nëpërmjet këtyre të dhënave do të ketë mundësi që të mbikëqyrë në kohë reale të gjithë transaksionet, do të ketë mundësi dhe do të uli numrin e vizitave në terren dhe numrin e kontrolleve në terren, pasi shumica e informacioneve do të jetë i disponueshëm në sistemet e administratës dhe do të bëhet më eficiente duke pasur sa më pak kontakt me tatim paguesin. Jam pak skeptik sa kjo gjë do të funksionojë, sepse nëse biznesi, pronari, administratori, menaxheri, shitsi ka dëshirë të mos prej një faturë apo ta prej me vlerë të ulët, nuk shoh shumë se si teknologjia do ta bëjë të pamundur të gjën. Që të bëhet e pamundur duhen disa elementë shtesë. Qëse unë kam mall të importuar pa dogan, mall po i quajmë trafikuar, unë nuk ka asnjë skenar që atë mall ta shes me faturë. I takon tatimorëve, doganierëve njëkohësisht, përveç se sistemit që po vjen zbatim, të kenë dhe një praktikë më të shëndosh pune. Tatimorët këtu kanë punuar gjithmonë me praktika të tipit kemi aksion këto 2 javë. Baron aksioni, kthehemi në normalitet. Biznesi motivohet, ka si driving force normën e fitimit, për rrjedhoj nëse biznesi është në kushtet e një norme fitimi shumë të ulët që më zimulon shpenzimet e veta. Le të marrim si shembull një punëtor informal, mbi fjala një shitës 2 arkave banane në rrugë, ai me zimulon fuqinë punëtore, prodhimin e thjesht fuqisë punëtore, pra siguron një minimum, po themun 5.000 lekë vjetra apo diçka e tillë në ditë. Kështu që në këtë këndvështrim, çfarë do lloj represioni fiskal, çfarë do lloj imponimi për të rritur kostot të bëjë biznes në këto fasha të ulta të ardhurave, kuptohet shoqërohen me pasoja tek vetë biznesi. Ju shikoni që vetëm gjatë asaj periudhe, qeveria dhe Ministria e Financave ka nxjerrë një 10 urdhresa dhe pasi ka pasur presion nga taksa paguesit apo grupet e interesit i ka anulluar ato. Kështu që nuk mund të kryen reforma, dhe nëse duam bëjmë një ndryshim, që është ndryshim kulture, nuk vi nga dhuna, nuk vi nga gjobat, por duhet vi nga një përqasje pozitive që ul kostot, ul kohën dhe ul penalitetet. Në botë penalizohen vetëm ata që shkelin ligjin në mënyrë të qëllimshme. Në gjithë të proces, të lihet përshtypja se përfituesit janë vetë kompanitë që ofrojnë zgjidhje softwareike. Megjithëse në dukje, procesi për zgjedhjes së tyre në bazë të kritereve ngjan korrekt, duke hapur tregun, licenca e marrë nga shteti u hap atyre dyert për një fitim afatgjat. Aktualisht, në treg operojnë të licencuara 28 kompani dhe tregu është i hapur për kompani të tjera që të aplikojnë për të licencuar. Sigur unë të isha një kompani licencuar, unë nuk do e shifja fare si burim fitimi, ofrimin e kësaj zgjidhje, shifjen e kësaj zgjidhje tek klientët. Kjo zgjidhje është një port për të ofruar klientëve potencial softe të tjera, të cilat janë të dobishme në aktivitetin e përditshëm të biznesit. Pasi ai një certifikate për një zgjidhje të fiskalizimit nga një ent zhvillues që programon, i bën të mundur që të gjitha këto të tjerat për administrim t'i lidhi me këtë dhe të ofrojë një zgjidhje paket. Ka pasur probleme, pakënaqësira, pse u seleksionua dikush, ka dhe të tjerë që ata mendojnë se nuk i plotësonin kushtet dhe kanë hyrë si preferencial paranesh, gjithmonë do ndodhin këto dhe do ketë. Në momentin që çdo gjë nuk bëhet transparente dhe hapur, që të jetë për publikun, sigurisht do ketë. Okej, dikush mund të thojë që është hedhur në sistem, është bërë për zgjedhja çdo gjë, prap publiku i gjerë e mori vesh vetëm kur dolën këto 18 kompani fituese, nuk e mori veshin në hapin e parë. Informacioni nuk duhet shkojë vetëm te kompani, por duhet shkojë ke gjitha aktorët. Më shumë përfitimi kryesor do të jetë nga kompanitë që ofrojnë shërbimin sesa nga kompanitë që do ta përfitojnë këtë shërbim. Sepse nëse ne do të shikojmë dhe mënyrën e funksionimit pavarësisht se vazhdon të ketë paqartësi si janë përzgjedhur këto kompani që do ta ofrojnë këtë shërbim, duket sikur dhe këtu ka pasur disa favorizime klienteliste, sepse janë favorizuar një grup kompanish me disa software, por nëse do hymë nga ana teknike dhe logjika e funksionimit do të thotë që është e pamundur që të gjitha këto 18 kompani që janë përdorur të arrijnë ta kenë funksionale software-in e tyre. Kështu që dhe këtu do vazhdojë të kemi të njëjtin problem që kemi pasur me kasat e vjetra ku ishte monopol ose oligopol deri diku i 4-5 kompanive specifike, sidomos për pjesën e memorjes. E njëjta gjë do jetë edhe tani. Por do të ishte mundur që biznesi ta përfitonte këtë shërbim me kosto më të ulët. Ekspertët sugjerojnë centralizimin e sistemit e shteti. Por pajisja teknologjike nuk mund të shmangë kostot. Ndërsa kostot e shërbimit mund të shmangeshin në momentin që do ishte centralizuar dhe do bëhej nga qeveria ose nga AKSH, që është institucioni që merret me zhvillime teknologjike. Nëse do bëhet centralizuar, do ndërtohej nga shteti, siç është edhe sistemi i tatimeve, të bëjë një sistem për të gjitha. Nuk mund të kemi 100 sisteme për 100 institucione.
Dhe ky është problemi i madh. Unë nis projekti startupit e-Albania, fare mirë mund të integrohej ke e-Albania dhe mund të ishte për të gjithë. E vetmja mundësi dhe këndvështrimi është që bizneseve të orientohet te aplikimi i teknologjive, thash, kostot e tyre duhen ulur në mënyrë maksimale dhe të lihet një kohë e nevojshme që ata të ambientohen pa i penalizuar për asgjë. A do jetë kjo 6 muaj, a do jetë një vit. Ne po flasim për reforma që duhet ta ndryshojnë kulturën tonë në raport me luftën kundër informalitetit, të mbledhjen e taksave që duhet të kenë efekte disa dhjetra vjeçare. Në një vend me shtet pa konsoliduar, ku shqetësimi për korrupsionin dhe kapin e shtetit është i madh, çdo reformë që bazohet te dhuna dhe jo te lehtësimi është i destinatar të dështojë. Fiskalizimi nuk është një veprim i thjesht faturimi, por një proces i gjerë fiskale kontabël që prek legjislacionin tatimor, procedurat tatimore, ligjet të veçanta tatimore. Janë shtuar 5 vendime të Këshillit të Ministrave, një ligj dhe 3 udhëzime. Me mira biznese kanë mbyllur dyert e tyre, ose përfundimisht, ose duke kaluar në regjim pasiv, pa një mundësi konkrete rikthimi në normalitet. Nga përvoja europiane, implementimi i kësaj mënyre të vepruari në vetëm marrëdhëniet biznese publike është dashur të paktën një kohë deri në 5 vite. Po ku është bazuar qeveria shqiptare në ndërmarrjen e kësaj nisme me hartimin e ligjit? Këtë do ta sqarojmë në pjesën e fundit. Vetëm 10 vitet e fundit, qeveria ka shpenzuar 30 milion euro për monitorimin e aktivitetit financiar të bizneseve, ku gjysma e tyre ka shkuar për sistemin e ri. Nga të dhënat zyrtare, dëshmitë e bizneseve dhe analizat e ekspertëve, investimet që janë bërë me paratë e shqiptarëve nuk janë justifikuar. Përkundrazi, informaliteti në ekonomi është rritur dhe vetëm gjatë 2020, sipas shoqatës së biznesit të vogël, kanë falimentuar mbi 42.000 biznese. Përballë skepticizmit dhe mungesës së optimizmit për këtë sistem të ri, për tatimet, ai do të jetë i dobishëm dhe do të realizojë objektivat. Sistemi është bazuar në një direktivë të BE-s. Shqipëria për shumë vitesh tashmë ka hyrë në një proces digitalizimi, është e prekshme në çdo hallk të institucioneve shtetërore dhe është e prekshme edhe në administratë tatimore. Kur që nga viti 2015 nuk kam asnjë deklaratë që dorëzohet me dorë, po të gjitha deklaratat dorëzohen online. Është një synim i qeverisë shqiptare që të ketë sa më pak ndërveprim të qytetarit me institucionet shtetërore. Sigurisht rritja e eficiencës së administratës tatimore në kuadër të mbledhjes së të ardhurave dhe specifikisht në kuadër të mbledhjes së TVSH-s. Por, eksperti Artur Papajani thot për Top Story se asnjë vend në BE nuk e zbaton këtë model të dakordsuar për të implementuar në Shqipëri dhe direktivat e BE-s që i referohen financave nuk ka të bëjë me monitorimin e qarkullimit të biznesit brenda vendit. Ligji shqiptar, po ta shikosh që në fillim, jep edhe bazën ligjore të mbështetur në direktivën e Bashkimit Evropian. Ligji është miratuar nga Parlamenti dhe unë nuk e di se si gjykon Parlamenti. Është puna e tyre që mbajnë me rrogat tona, kuptohet. Deputetët që ngrenë dorën, po kanë miratuar një ligj për Shqipërinë, për tatim paguesit shqiptar, i cili i referohet një direktive të Bashkimit Evropian që nuk ka lidhje me faturën elektronike. Direktiva 55/2014 ka lidhje me faturën elektronike për prokurime publike në Bashkimin Evropian. Kjo direktivë ka një qëllim të caktuar, ndryshe nga qëllimi i ligjit tonë. Në Bashkimin Evropian, zbatimi i direktivës 2014 fraksion 55 fraksion UE ka si qëllim të lehtësojë marrëdhëniet tregtare ndërkufitare shtet më shtet, përmirësimin e efikasitetit të tregjeve publike në Bashkimin Evropian, komunikim elektronik të sipërmarrësve, pavarësisht cilësisë së blerësit, thjeshtimin e përmbushjes së pagesës së detyrimeve tatimore, uljen e kostove. Direktiva e Bashkimit Evropian dhe objektiv ka lehtësimin e tregtisë intrakufitare dhe intrakomunitare për të lehtësuar shkurt të bërit biznes midis shteteve anëtare, por gjithmonë me prokurime publike. Pra, në rast se ju jeni një person juridik instaluar në Estoni dhe hyni në një tender në Bavari, nuk është nevojë që të merreni me ECA-ke me aviona njerëz për të dërguar një faturë apo shërbime postare e tjera në Bavari, por në mënyrë elektronike do të emetoni nga Estonia faturën që të operojnë lirshëm me qeveritë qoftë qendrore, qoftë vendore të Komitetit Evropian. Këto element të ligjit të Bashkimit Evropian janë përdorur në Shqipëri për referencë vetëm për të thënë që është mbështetur te kjo direktivë, sepse në Shqipëri aplikimi po bëhet në një fushë zbatimi në ballë të gjerë.
Ligji hyri në fuqi nga janari këtij viti për bizneset që kanë shitje mallrash apo dhënie shërbimesh për entet publike. Faza e dytë e transaksioneve midis bizneseve me njëri tjetrin është parashikuar të hyjë në fuqi nga korriku i këtij viti. Faza e tretë e transaksioneve të bizneseve me konsumatorët fundor, që duhet të nisë nga 1 shtatori vitit 2021, konsiderohet si pavlerë nga ekspertët, pasi efektivisht tatim paguesit që shesin me pakic do të duhet të fiskalizohen që para një korrikut, duke qenë në pozitën e blerësit. Kjo mendohet të krijojë probleme, pasi fiskalizimi nuk është një veprim i thjesht faturimi, por një proces i gjerë dhe i komplikuar. Nga përvoja evropiane, implementimi i kësaj mënyre të vepruari në vetëm marrëdhëniet biznes ente publike është dashur të paktën për një kohë deri në 5 vite. Dhe kërkohet një kohë shtrirë në mënyrë të tillë që t'ju mundsojë edhe bizneseve, por edhe enteve publike në zonat më periferike që të jenë gati për procesin. Ndjehemi të rishtuar që me taksapaguesit e vendit tonë bëjnë eksperimente të pafundme për të ndryshuar legjislacionin, stafet, personat përgjegjës për reformat, dhe në një mënyrë ose tjetër, domethënë ne kemi mbetur në vend me luftën kundër informalitetit dhe përdorimin e teknologjisë, jo thjesht si një detyrim ndaj biznesit, por si një element konkret që administrata fiskale duhet ta përdorë vetë. Ministria e Financave le të blejë software, t'i vënë dispozicion të administratës tatimore dhe doganore, t'i ketë pronë të saj dhe të lehtësojë mbledhjen e taksave dhe detyrimeve. Ligji parashikon që për çdo gabim në sistem, përgjegjësinë e mban vetëm tatim paguesi, pra biznesi, edhe pse vetë ligji i fiskalizimit specifikon që sistemi është pronë e Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve dhe Agjencisë Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit. Gjobitje masive të gjitha këtyre aktiviteteve, me mungesa e informacionit, sepse ajo bëhet në sisteme elektronik, i regjistruar në Qendrën Kombëtare të Regjistrimit, automatikisht nxirret letra kush është aktiv, kush nuk është aktiv, kush janë bizneset që janë aktive, që nuk kanë bërë deklarimet, pse nuk e kanë marrë, s'kemi marrë njoftime akoma. Sepse normalisht para shkoj sa i regjistruar në sistemet e tatimeve, do të ketë dhe njoftime. Siç vjen njoftime për ndryshimin e ligjit, që ne nuk mbajmë përgjegjësinë në momentin që bëhet një gabim nga ana jonë. Për shkak ta lexosh, është katastrofë. Bëhet një gabim nga tatimet dhe më bie kosto mua barra mua. Qeverit me të vërtet kanë tentuar të ndryshojnë legjislacionin tatimor me qëllim përmirësimin e tij. Por ajo çfarë ka rezultuar në praktik ka qenë konfuzion dhe kosto e shtuar te biznesi. Shqipëria klasifikohet në rrugët me korrupsion të lartë dhe kapje shteti, ka ndryshim të shpeshtë të politikave tatimore dhe sidomos të administrimit tatimor, reformat i implementojnë njerëzit që kanë vetdijen e plotë të tyre, dhe kemi ndryshime të shpeshta në nivel vendor dhe qendror të atyre që marrin përsipër të implementojnë politikat dhe administrimin. Por më kryesorja është strategjia. Pra këndvështrimi do ta realizojnë ndërmjet dhunës apo do ta realizojnë ndërmjet lehtësimit. Ky dallim i madh në këndvështrimin tim gjatë gjithë periudhës, edhe kur kam qenë në opozitet 10 vjet përballë qeverisë Berishës, edhe tani që një pjesë e rilindës ndoqën të njëjtën rrugë. Penalizim. Është jo logjike, është e cënueshme, është e kritikueshme të mendosh se populli shqiptar mund ta respektojë ligjin vetëm duke penalizuar. A është e përgatitur seriozisht administrata tatimore që të administrojë e analizojë një informacion jashtëzakonisht të zgjeruar, ndoshta 1 milion të dhëna ditore? Ashtu ulur kosto administrimit, duke filluar nga numri punonjësve, si rrjedhoi investimeve që synuan modernizimin e sistemit fiskal? Këto janë pyetje që kërkojnë një reflektim që sjell ndryshim thelbësor në mënyrën e veprimit, komunikimit dhe konkludimit të çdo procesi pune të administratës tatimore. Në fakt, siç e mbështesin edhe ekspertët, investimet në infrastrukturë mund të mos sjellin efektivitet nëse ato nuk shoqërohen me reformë të thellë në drejtim të burimeve njerëzore. Ashtu siç kërkohet e po veprohet për reformën e suporteve mbështetëse logjistike. Duhet ndryshuar katërcipërisht mënyra e administrimit e veprimit të administratës tatimore, vetë komunikimi i saj me tatim paguesit, sepse teknologjia nuk është çuditëbërse dhe këtë e tregon historia.